gjithë do të kërkosh. Kërkojmë falje Po, për ignorancën e si saj. mund t'ja ndaloj unë dëshirën që ka falje për ignorancën e saj. Që për mashkullin e vet të bëhet rrogoz. Të dashura femra, një mashkull që nuk ju respekton, duhet jeni ju që do ta bëni tapet. Tani son këtë tjetrën. Si si? Ja kam thënë unë në mënyrat e mia, Më fal, unë jam mashkull, unë jam mashkull, unë jam mashkull dhe e kam thënë. Po ja kam thënë unë, po unë nuk do flas mas teje se do ti. Ti që je femër të duhet të pëlcasësh më ta japësh mesazhin. Ja kam thënë unë Alba, se e di shumë mirë Alba sa kam thënë unë. Dobët që në një debat po unë nuk do flas me gjuhën tënde. Nuk do flas me gjuhën time. Jo, do flas unë si si kam thënë. Bravo. Po bën gabim për shumë gjëra. Ju jeni njerëz të dobët dhe i kam thënë të bëj lojë. E shef sa ka reflektu. E shef sa ka reflektu. Për ta më se se jam unë Alba. Si do të do? Ja kam thënë dhe limit unë. Elina ka thënë edhe kryeplaku janë. Unë jam Alba, jo duke qenë si Alba. 75. Po si bën ka jashtë A do Alba, jo si Alba. Ma ke. A do argument real, vetëm mos u mos u viktimizo. Kush e di? Ashtu dhon një mesazh që s'është mu dhon Elina. Se çfarë jam duke bërë këtu? Ku je ti atë? Ja kam thënë nuk ja kemi. Ja ke thënë, do të më thonë atje. Sa të shkosh te shtëpia, sa të duhet. Ku duhet? Që të drejtoj ata. 75 milion shqiptar që po na ndjekin, siç ka thënë Albano. 75 milion shqiptar që po na ndjekin. Asti, Duhet me dëgju nga gjithë ne. Juve, edhe unë bashkë i kemi është mesazh që jepet ky. Ky nuk është mesazh që jepet për femrat shqiptare. Kush është shqiptare dhe shqiptar në tonë botën, në tonë botën nuk duhet ta dëgjoj. Si s'jam askushi mi? Të vendosësh për kam motra në shtëpi, kam nënë, si s'jam askushi. Vetës më vlla. O ç'është kjo mi? Është zonja vetës. Unë kam motra në shtëpi. O ti, Elina, unë kam motra në shtëpi dhe për mua është turp. Është turp nëse nuk reagoj nga një fjalë që e nxjerr nga goja jo, që dashje pa dashje në çdo lloj femre, çdo lloj femre bie pre. Turpi bie pre. Turpi yt nuk është turpi asaj më vlla. Bie pre dhe thotë, jo let, turpi asaj. Jo let thotë, por me argumenta tapet bën thotë për mashkullin, për mashkullin që dua. Ça lidhje ka kjo që po më thua ti tash me mua, me me mua me ty. Kush e kupton? Sa unë sa kam thënë Alba se gjëra të. O thuaj shqiptarëve më, jo Albës. Je sa dobët me kauza dobta. O thuaj shqiptarëve, o ta për ta. Shqiptarët kanë sy vet. Tash ta për ta, ka Edhe shikoj. Edhe Albën edhe ty, edhe mua. Ja kam thënë unë. S'ke nevojë të më thuash as ti, as ai. Më thuaj reagimin që ke pas ti kundrejt kësaj situate. As ti, as ai. Unë ja kam thënë gjërat Alba. Reagimin mi. Kjo del para kamerës dhe thot, të dashura femra shqiptare thot. Shqiptarët që na ndjekin. Momenti që ju dashuroheni thot zonjusha, bëuni jo lehtë, po bëuni tapeta. Ku është realiteti te fjalët e mia? A e kupton ti çfarë mesazhi jep jashtë? Fjalën leck, po te fjalën të qëndrosh besnike në disa gjëra që ah, ja unë jam qëndroj besnike. Qëndroj besnike, mashkulli që don. Dhe ju e dini shumë mirë. Qëndroj besnike, e shef çfarë besnikërie. Dhe tani jeni duke shajtë me limin, që është i mashkull që është i femër. Dhe kjo nuk është Ja, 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 ja. Po. Mos u bëj e poshtër ta fusësh atë në. Kjo është realiteti. Në mënyrë indirekte. Simbolike. Në mënyrë indirekte. Rregull, po jo, s'ka pse të influencoj. Në mënyrë indirekte. Do ta bësh të njëjtën skemë me Ganiun ti. Po. Po, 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 jo, nuk është ai qëllimi. Se nuk lejohet. Realiteti është. Në mënyrë direkte nga interesi e dumnimit. Në mënyrë indirekte jeni duke shajtë me limin që është mashkull që shkel femër. Hera parë që kam takuar këtu. Hera parë që kam takuar këtu, nuk e njoh thjesht me thonë që kam interes. As nuk, o vajza. Kur nuk pendohem? Hera parë, hera parë që kam njoh këtu. Asnjëherë nuk pendohem. Hera parë që kam njoh këtu, s'ka Akoma s'e kuptoni blofin. Fare, fare. Akoma s'e kuptoni blofin që keni rënë. Edhe mungesën e inteligjencës në fjalët që i thoni. Se të shkosh, nuk duhet të ta them. Dhe do ta them kjo fjala e fundit ça drejtohem ty. A do më dëgjosh? Nuk më intereson fare. A nuk të intereson? Nuk më intereson fare. Po, ti mundesh me fol. A ju intereson edhe shqiptarëve? Po pa them, nuk o puna vetëm tapetit. Shumë, shumë kërkoj falje, po është hera e fundit. Edhe nuk di, le të më shajë krejt bota. Unë jam kjo, nuk jam si ti, që jep shembull, ta la familjen, dal, shkoj, çfarë shembull jep ti vajzave 18 vjeçare? Dalin ti marrin valizhet edhe shkojnë nëpër emisione ku çifzohen. A shembull jep ti? Apo vjen këtu të hysh në riorgan? Kjo je shembull ti? Intrigante? Kjo je ti? Shpirtin tim. Jo. Nuk je kujdesi. Ja kush je ti. Da bërtas sa të kem za. Ti je shembulli ma i keq. Une shaj, ofendoj, ama unë kurr, kurr, nuk e la familjen, 4 vjet, edhe unë e moje, t'ja çoj nanës telefonit, edhe t'i thom, oj nana ime, unë nuk jom këtu, unë e vdes për nanën time, oj budale, vdes, e çoj veç këtë dynja për nanën time, s'jom, nuk e keqpërdor, krejt ti e ke sjell këtë sjell këtu, vdes, vdes, nuk e shaj, po shaj ty, po shaj ty, se ti, s'ke, nuk ta kam shaj kur, a kam shaj familje? Ke shajt familje në mënyrë indirekte, edhe po thua Mjerë familja, po mjerë, mjerë, se një femën, për shembull mi ato vajza 17 vjeç, që kanë andra showbizin, la familjet, dalin, hikin prej shpias, po për shembull je ti, për shembull je ti, për shembull, po, e vlerësoj, e di nana eme, e di vllau jem, e di, nuk shaj askën, po, ku e kom shajt, mjerë familja dhe mjerë thëmë sa kanë, mjerë, jo mjerë familja, ça të kom shajt? Ça është ajo familje që rrit një njeri të tillë? A e shajt më kjo? A e shajt me? Ti je shembulli ma i keq që ekziston, fal lingua. Jo, jo, një sekundë. Një femën, dalin prej shpis, edhe thot, oj budalle, e pate rastin e rrëfimit, veç se ta lash veten, e, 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 e dhive, sa ma shumë e dhive. Gabim je. Je gabim, më hap nëna ime telefonin, unë e nanës time i thom s'jom shpi, unë e nanës time, po edhe Luana ta tha, qa jom unë? Sepse ti ajo që ke thënë, që janë faza që ndodhin në jetë, që je larg familjes për të arrit disa gjëra, për të kap disa gjëra. Unë e kam thënë faza. Po, pra i me thënë. Po, unë po. Kur ishin off po, gjërat. Fazat. Po, po unë kur s'ja kam, muna, unë të hiki prej shpis. Off kur ishin. Unë nanës time, oj budale. Unë nana eme. Dhe vjen rasti ta dëgjosh rrëfimin tim. Unë për nanën time, unë jo për limin, jo për burr, jo për mashkull. Unë leckë jom bo për familjen. Për nanën time po bojnë tapet. Edhe të më shkel për nanën tem bojnë tapet, a more vesh? Po më lumt edhe krenohem. Po, jo familja jote, s'ka faj, familja jote, s'ka ça bën se evlat ka. O, nana jote, baba jote, unë atyne ju përgjërohem, po ato edhe ma e zeza të koft dojnë, po ti e keqja, ti e keqja edhe del e rrëfim, dola unë e lash, shpien, mora valixhen, s'i hap telefonin nanës, Jo, Çfarë shembulli je? Pse gënjen? Çfarë shembull? Pse gënjen? Kush gënjen? A tha kështu? A tha bre kështu? telefonin? A tha kështu Ali, bëju burr? A tha? Unë të them menimin tem. Vetë, jo menimi. A tha kështu? Jo s'tha. A tha kështu? A tha? Jo, pse i drejton? A tha? Se bëhen si e tha çfarë fol kjo? Avokat Dolimin! A tha? A tha kështu? Ke nevojë për avokat? Tha edhe nuk kam dashur që të kam punë. Punë ma shej se nana eme s'ka. A more vesh? Punë ma shej se nana eme s'ka. S'kam dashur që ata të ndërhynë. Që në momentin që më ke shaj familjen nuk intereson. Të ndërhynë se që ndërhynë. Po pa, o. Po çfarë për hajri shef ti kur se ke se ke mbështetjen e nebesën edhe si thujnë hajr davan e jo, nanës e babës. Avokati numër 2 me 10 avokat. Ke avokat, s'kam nevojë për avokate. Ti ngulesh vet, oj budalle. Ti ngulesh vet. Pate një rrëfim e dhive, e dhive. Gjestet e tregojnë që ke nevojë për avokat. E dhive, e dhive. Ti shembulli, çfarë shembulli, çka ke bë? Çka ke bë? Çka ke bë? Ke hyrë në organ me kët? Ke shku programe sa shizosh. Çfarë talenti ke? Po. Çfarë talenti ke? Ja talent. Talenti ke vetëm me meshkujt. Programe ça çifzohen, Po. bish te ferma me meshkull, çfarë loje ke ti? Po I hysh në jorgan, limi. A të pëlqen, jo li, të pëlqen shumë. Të pëlqen një mashkull një. Se atje të pëlqen dhe tjetri, këtu të pëlqen tjetri. Po. Kjo je ti, zemra ime. Gabim je. Kjo je ti. Po e keq interpreton informacionet nga jashtë. Kjo është hera e fundit. Po, këtu mrite. Pa me ta blas. Hera dytë është më thu. O, 100 herë. Po ma, ta kom thënë. Kush don ta kuptoj, ka kuptu. Dusha ta them edhe një herë se ti je shembulli ma i keq që ekziston i një femre. Po, kaq. jam origjinale në rast se jam shembulli. Origjinale. Origjinale, jo si pa disa femra shojnë me 17 vjeç sa fluturojnë me mend. Alba ka ikë në shtëpi, unë dhe hiki. Se të dalë televizor. Po çfarë reagoj? Çfarë reagoj? Çfarë reagoj? Nga jashtë. Keq interpreton situatën time nga një njeri që informacione ti ke fol këto. Ti i ke fol këto, ti i ke fol. Me mu ke mbaru punë. O ti unë me ty as i kom fillu me mbaru, as i kom fillu me ty me mbaru. As i du të kem punë me një njerë që s'ka pikë respekti për veten, për familjen e për Zot. O iksin e ke, ato që janë njerëz, janë tanë jetën shokët e mi, dostat e mi. Ti, as i m'duhesh, ta kam thënë edhe para 4 jave, gjë e parë që dal, je bllok me ta bo. Ok, vazhdo atë, pse s'e ke bo bllok akoma? Po, s'kom telefon, kur dal, ishalla Meti ta ka ras bllok. Vetë erdhe, boje bllok, qëndroj fjalës, o harrova, jeni politikanët korrupsionume. Nuk jam politikane, jam big mama, jam big mama. Politikanët korrupsionume. Qa kom mri, kom mri me djersë, me talent, me vullnet, me 24 vjet karrierë. Edhe të lumt, edhe uroj sa më shumë. Luani Ferizaj. Për të gjithë. Jo vetëm për ty, po për gjithë. O zemre ime, krenohem. Edhe rrëfimin tem e tregoj me krenari, se unë kom punu edhe pastruse, se kom, se ja kom kthy shpinën familjes, nuk i kom tregu që mos preken ato. Ama mbështetjen e kom pat ma të madhe. Pse e bën kështu muhabeti? Pse s'e bërën prime kur ishin off kamerat? Ça? Ça ishin off? Ça prime kur ishin off kamerat? Ça tash off? A the që ekziston kjo lloj faze në jetë që je larg Ku ka off? Oj budalle, ku ka off këtu kamera? Ku ka off? Ku ka off? Mos më kështu. Ku ka off? Ça kom thënë? Unë e mora të të thëm një fjalë, ti ja nise me të keq, mora të thëm, oj Alba, mora të të jap një nasihat të thëm, Alba, mo, se gjëja ma e shenjtë se familja nuk ka, mos bo kështu. Që me 500 meshkuj je përjashta, prej teje unë t'i dëgjoj fjalët, edhe prej teje që më shan familjen. Kush ta shan familjen, mi, oj, oj debile. Kush ta shan familjen? Po, po e shan vet. Ti e ke shajt edhe ke për unë tregon. Ti tregon, po ti e shan vet mi. Unë i kam kërku falje edhe respekt se nana e baba digjet për par historie moj, historie dashurie. Se o tu vdek për ty, e shoh. Po e di unë se ti je paragjykuese, po paragjykuese nuk jam. Ato njerëz sa duhen i mbështes. Ato njerëz sa duhen i mbështes deri në fund. Vazhdo. Vjen keq për Çfarë dashme mi ky dom ty? Çfarë dashme ti dom ty? Vjen keq për vlerësimin që je duke dhënë, se ke Po ta jap vlerësimin kaq, zero je. Edhe lus gjithë femrat. Kurrë mos e merrni shembull kët. Kurrë luftoni, ndërtoni pa nam, pa bab, kurrë mos veproni kaq. Po. Edhe baj bëthën. Ku thash unë me ndërtu pa nam e pa bab? Hajde, hajde, baj. Hajde, se, po, se ti vetë e tregove rrëfim. Mora valixhen dhe nuk e hapa po. telefonin nënës për ndjek ëndrrat e mia. Jo, Çfarë ëndrre, çfarë ëndrre ke ndjek. Çfarë ëndrre ke ndjek. Gënjej, ha? Kush tha që s'e hap telefonatën? Po. Çdo fundjavë më merr mamin telefon. Po, edhe unë nuk i thom, nuk jam në shtëpi. Se nuk dua ta takoj. Kur i tha Luana, ça flet mi? Se s'jam shtëpi. Jo se s'jam shtëpi e ndroj. Po le jo se s'dua ta takoj. Pse e keq interpretoni? Nuk e interpretojmë, ti e the. Ti e the. Ti e the. Protagonizmi. Ti e the. Interpretimet. Nuk apo, krejt ty të keq interpretojmë. Pse mu nuk kom keq interpretoj asnjëri? Se vetë e keq interpreton Po, jo ti, ti e keq interpreton. Ti, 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 ti fole, oj budale, ti fole. Ti fole. Ti tha, që sa budale. Në momentin që jep deklarata dhe tërhiqesh, në momentin që jep fjalë, ja, bën deklaratën. Edhe shoh zero me ty mu marr. Ta dhash, da bërtas nishin herë, se unë dal bullizuese, unë e dala e fëlliquna. Unë bullizuese s'jam. Po ato që nuk janë drejt, Drejtën da bërtas tan jetën, po medi se krejt bota më shan. Paktën, kom familje, kom shoqni, kom njerëz që më dun, edhe ka njerëz që kom boj e din ato. Edhe ta uroj gjithë mirat, puna është e din të drejtën. S'ka nevoj urim jot, se urimi nanës tem, që e marrë unë me nanën tem, që e kom gjys njeri, po. nuk paguhet sa asnjë urim jot. Shumë e vërtet është. Asnjë, a kom urimin e një grue t'paralizume, një nane, po s'më plas për urimin tonë. zemër e pastër, pa aq dini me vlerësu. Pa një zemër pastër, kur të dini nga këtu, o, par urime kam une, par urime kam une, për par njerëzve që kam bo. Keni pishmani gjithë me radhë për fjalët që i keni thënë, se do shihni realitetin që ekziston. Realitetin që e ke sjell ti këtu, unë e gjithë ta kom citua, more vesh. Realitetin që e ke thënë ti këtu, unë ta kom citu. Ai realiteti është i ndyrë, o zemra ime. Nuk jesh, nuk merrem, po ta them se do shkosh. Po do më jepte lasha po më ta thonë. Jo, jo, tash ta thash mirë. Jo, e ke thënë disa herë mirë. Alba, sot lexohet një zarf. Sot lexohet një vendim. Po, po kanë ngelur rreth rreth 12 orë. Po. Deri në atë pikë ti nuk je konkurrente. Deri në atë pikë në lojës nuk je konkurrente përderisa produksioni, përderisa, Shife linjën. familjen Jo, tënde. e tha Luana, por citoj fjalët e Luanës. Po. Nuk je konkurrente sepse Luana tha, do lexohet një vendim për sa i përket ecurisë së Albës në fermë. Po. Dhe ne po presim. Deri atëherë nuk je konkurrente. Çe? Po. Pas atij vendimi ne do shohim, do të thonë, a je, apo do të thonë, vazhdon të jesh konkurrente apo jo. Deri Vendimi atëherë që kisha nuk marrë je. unë për të- Alba. Po ti vendimit, Që se dëgju se ka ardhë pula në gojë, se ti kur të kujtohet Jo. i ndron llafet, kur e Jo. sheh se je rrezik, unë të dal. Po bën loja, Po dini për ecni, jashtë, ai shih ato të lojat gjitha. mund t'ja bësh Këta krejtve, lojra me mu për protagonizëm nuk harroe. funksionojnë, mund ta bëni Protagonizëm për s'jam, kamera. protagonizëm Ama jam kur dalin vetë prej une. këtu, kur Unë me një shihni sy- portë ta shlëjem protagonizëm, a Kur more dalin vesh? prej këtu, Me një kur portë ta shihni shlëjem sy, protagonizëm. mos Me një, harroni që këta unë veç gjëra këtu, unë gojën i mos e harroj. sheli. Se unë Vet nuk aura funksionoj jeme këtu vetëm është për vëmendje, kamera. oj Alba. Vet aura jeme.